25 vite bur ka vendosur GKKO për Denis Demirin e përfshirë në vrasin e Memli Begalës më 14 shkur 2018 në blok. Ndërsa për të dyshuarin tjetër si i përfshirë në atë ngjarje Ardian Serezin, prokuroria pushoi hetimet, por gjykata vendosi të rihetohet roli i tij. Biznesmeni Memli Begalla u ekzekutua mbrëmjen e 14 shkurtit të 2018-s, teksa ishte duke u kthyer në shtëpi në zonën e ish blokut, kur një person afrohet dhe e qëllon me një plumb në kokë. Begalla gjeti vdekjen e menjëhershme, ende pa u ngjitur tek shkallët e pallatit që e çonin në shtëpi. Autorët përdorën tunelin që ndodhet në rrugën Nikol Tupe, në zonën e ish blokut për të shkuar tek Memli Begalla dhe janë lërguar me një makinë tip BMW. Pas analizimit të kamerave të sigurisë në zonë, por edhe të shumë materialeve hetimore që u gjendën në vendngjarje, në prangat e policisë vetëm pak ditë pas ngjarjes së rënd, ran Denis Demiri dhe Ardian Serezi. Të dy këta persona u mbajtën në monitorim dhe në një bashkëbisedim që ata kishin me njëri tjetrin në një bar kafe, shprehen se shpëtuan, nuk na zbuluan dot. Pikërisht ky përgjim çoi në arrestimin e tyre dhe sigurimin edhe të disa provave të tjera shkencore që u mblodhen në vendin e ngjarjes edhe që u morën tek makina BMW. Në atë kohë vrasja Memli Begallës u lidh me një sasi për 1 ton drog që u sekuestrua në Tepelen, ku në 2014-ën u arrestua Ardian Serezi si dhe me disa borxhe të pashlyera nga ana ish biznesmenit.